Policia e Gjirokastrës ka arrestuar mbi 40 klandestinë që dyshohet se kanë hyrë ilegalisht në tokën shqiptare duke përdorur kufirin me Greqinë. Klandestinë u arrestuan në tre zona të ndryshme të vendit, një grup u ndalua në fshatin Inglin, një tjetër në afërsitë të fshatit Peshkpi dhe grupi i tretë në rrugën Nacionale. Sipas policisë së Gjirokastrës të arrestuar janë shtetas nga Siria, Maroku dhe Sudani dhe mes tyre ka dhe gra dhe fëmijë. Muajt e fundit është rritur ndjeshëm numri në i nga Lindja e Mesme dhe Afrika e Veriut, që përdorin tokën shqiptare si tranzit për të hedhur në vendet e zhvilluara perëndimore. Ta premten pun Gjirokastrës pasur arrestuar një grup prej 16 klandestinëve që vinin nga Sudani dhe Siria, 11 nga 16 klandestinë të cilët tre gra dhe dy fëmijë u kapin në fshatin Klin, teksa po tetonin kalonin ku me shtetin grek, ndërsa pesë klandestinë të tjerë u ndaluan në fshatin Jorgucat, ata si destinacion kishin Greqin. Në momentin ku janë ndaluar nga policia, ata kanë qenë të shoqëruar uniformat blu të komisariatit të policisë së si Gjirokastrës në nisnetim për zbuluar dhe kapur personat që merren me trafikun e emigrantëve.